بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد تجد الأفديت Falënderimet janë vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Zotin tonë falenderojmë për këtë falë dhe udhëzim e kërkojmë salavatet, selamet, përshëndetjet më të mira mbi pejgamberin tonë të dashur Muhammedin alayhi salatu wassalam. Shokëve të tij, familjes së tij të pastër dhe çdo musliman i cili e ndjek rrugën e tij më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, ne domodin edhe pak po e përcjellim këtë muaj, e lutim Allahun xhelalu ala që Allahu ta ketë pranuar prej neve. Jemi në pjesën më të rëndësishme, ajka edhe pjesa e kajmaku të Ramazanit, ku në këto net pritët të jetë nata e kadrit. E lusim Allahun, Allahut në e mundëson që ta qëllojnë natën e kadrit, e në atë natë të mbushim, do më thonë fletët e jetëve tona dhe qasteve tona, me lutjet të pranuara prej Allahut subhanehu ve teala. Do të vazhdojmë në ciklin se ne kemi filluar në këtë Ramazan, duke folë për trajtimet dhe karakteret e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në raport me kategoritë të ndryshme të shoqërisë njerëzve. Sot e kemi një kategori e cila është pjesë e jetës tonë, pjesë e përditshmërisë njerëzve, dhe ajo është kategoria e hasmive ndërmjet veti. Si silli Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në mes të hasmërumve, në mes të atyre që kanë rënë në konflikt dhe grindën dhe kanë zënë ka për dë një qështje prej arsyjeve të se të kanë pas mundësi me uzan. Çdo shoqëri ka zonka të veta, ka grindje të veta, ka mosmarveshjet e veta. Por ne me këtë zonkë, me këtë mosmarveshje, hasmëri, e kemi për qëllim atë që ka nënkuptohet me fjallën khasëm në gjuhën e arabëve. Dallon në disa prej asaj që e kam përmend djetarve, prej djetarve se kemi disa prej mosmarveshjeve. Kemi mosmarveshjet mendimeve. Ti për shembull, spajtohesh me dikan, por ai shkon udhën në vet, ti udhën tane. Si lip aty kur gjohas, ai ti nuk lip kur gjoh. Apo kjo është mosmarveshje në mendim, por nuk keni hasmëri. Çfarë do nuk keni hasmëri? Ju prap mundi mu taku, prap me bisedu, prap mos mu pajtue. E çka është hasmëria? Hasmëria është kur ki grindje, mos pajtim dhe lip piti diçka më dhanë. Që kjo hasmëria për sëndër flasim me lejnë Allahu të bare kjo e tëra. Edhe në gjuhën tonë hasëm i thojnë atina i cili ti i lip diçka. Hasëm i thojnë ati i cili ti i lip diçka. Nërsa kundërshtari mund tjetë laraman. Pra mund tjetë kundërshtim mendimesh, kundërshtim idejash, mund është me diskutu me dikan, kini mendim, a i koni mendim tjetër. E kështë më radhë, kjo nuk nënkupton hasmëri. Pse po e cekim këta vëzër? Sepse shpesh herë prej muslimanve i keq kuptojmë kundërshtimet dhe hasmorit. Nuk do me dhanë se e ki hasëm dikan, pse kundërshtohesh me ta. Hasëm që do me dhanë? Kur ti lip piti hak. Që kjo hasëm? Kur ti prej ti lip hak. Andaj të na përdoret hasëm kur ka vrasje. Por hasëmi është edhe kur ki do me mos parveshje në pare, që do të shohim nga rastet se ti ka zgjidh për nga mberi alayhi salatu wassalam. Andaj e kemi për qëllim të hasmëruarit në mezveti në ndonjë hak prej hakeve të cilat e lipin njëri prej tjetrit. Dhe nuk e kemi për qëllim kundërshtimet dhe diskutimet dhe domodin mosmarrveshje që kanë mundësi me ndodhur në gjërat më të lehta se sa haki. Pejgamberi alayhis salam ka ardhur sikur që i ka drejtuar shumë prej kategorive dhe gjërave në çështjen e drejtësisë, ka qenë i drejtë edhe i let në zgjidhjen e mosmarrveshjeve mes hasmive. E pejgamberi alayhisallahu alaihi wasallam ka shumë raste, na do të mundohemi sa të kemi kohë me përmend, ndërsa për këtë meselë ka shumë. Qëse njerëzit janë hasmuru shumë, edhe pejgamberi kur ka shkuar në Medinë edhe në Mekë para asaj, ka gjetë hasmuri shumëta. Hasmuri që i kanë trashëguar njerëzit. Kima ka vrarë djalin, kima ka vrarë agjën, kima ka morë tokën, kima mi ka morë parët, ç'kjo bunari jam. Kanë artë e me mësëm, ka dhe një Resulullah, para se me artë ti për nga merë, që kjo kanë bunar jem, kima patë morë, së kanë më i fortë, këthe me një Resulullah. Hasmëri, apo,
mirë për ne do të mundohemi mi përmend disa raste më të rëndësishme e pasaj mundohet dhe me disa premtime të cilat i kanë dhënë dietarët nga këto raste të cilat i kanë ndodhur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tregon Ka'b ibn Malik, shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot një ditë prej ditëve i patallon borx një shoku tjetër i cili ka qenë ibn Ebi Hadret. Thot edhe ishmi në gjami, edhe u hasmurun për borgjin. I ka thonë ky Kabi, këta ma borgjin. Si kam shumë andej këndej. Thot deri sa ingritëm zanat në gjamit për nga mberit sallallahu aleyhi vesellem. Thot dhe e qeli derën përdën për nga mberit sallallahu aleyhi vesellem, edhe i tha o Kab. Nëse Kabi ka ardhur transmetime se Kabi ka qenë prej sahabeve më të ngritur. Apo dhe pejgamberi alayhi salatu vesselam nëse e ka pa hasmin me një hasëm tjetër dhe njëri prej tyre ka qenë më i ngritur, më i meçëm, më i urtë, ka bëu me isharet ka ai që të shlojë pejaj, që të toleron për hakin e vet, që ta kryejë pejgamberi sallallahu alayhi wasallam më lehtë hasmurin. Andaj e ka qenë perdën alayhi salatu vesselam, qase edhin se ka pasur gjithë shtëpinë. Edhe i ka thonë o Kab. Edhe i ka thonë Kabi lebejk e ja Rasulullah. Të përgjigjëm lebejk, kush ka shkun haqë e din. Apo thuat lebejk Allahumme lebejk. Që dhe më thonë lebejk, të përgjigja në thirje. Andaj e kanë pas arab tradit, pra lebejk sikur të nështrova komplet. Ka thonë lebejk e ja Rasulullah Kabi, të përgjigja ja Rasulullah. Ka thonë da min dejni ke hedhe. I ka thonë alej salat dhe selam, ka thonë edhe i ka bo me isharet. I ka bo me isharet, leje këtë borgjin gjimësën, shloja gjimësën. Në Kabi i ka thonë borgjin njërit. Ka thonë gjami, po lipën, bema, koha ka ardhë e kështu me ratë. Për mësa me ka po, Kabi është maj lartë. Ka thonë o Kabi, leje pak këtë borgj, edhe i ka bo me isharet gjimësën. Gjismën e borgjit tanë, leje. Atër i ka thonë, lëkat faltë tuja Rasulullah, u krytë, gjismën e këtë faltë. Atër i ka drejtue ibni Ebi Hadredit, edhe i ka thonë, kum fëkdihi. E tash këti tjetët i ka thonë, këta e di gjismën tjetër. Kështu e ka gjiku për nga mbejri së sellem, një nga këndërshti dhe asmërit e se të ka ndodhë në gjami. Në këta dith, ka një grumbull të mësimeve, në senalmi, ka një grumbull dhe, por se nuk kemi mundësi me i përmen të gjitha. Cila është prej mësimeve të para, kanë thonë se njeriu, me gjithë se sahabja Ka'bi ibn Malik, Ka'bi ibn Malik është sahabi ngritur, sahab me nam. Edhe këj tjetëri sahabe, po këj njani me nam të madhë, njani me ma pak. Kanë thonë djetarë, njeri hasmërohet për parët e veta. Edhe haron që në gjamibile, se parja të gjua arabve, në i thujna mal. Gjuna arabve është mel, me lë. Apo në i thujna mal, mal i jëtë. E qka do më thonë mal në gjuna arabve? Anim. Kle shtremt mali. Qështu ti, të këshirë malin tanë, mbejt e shtremt. Apo, e kanë dhënë djetarët, këtu a ka qërtim për Kabin që i ka që zonë, ndërse e ka një për nga mesram? Jo, pse, është normale, njeri me lip hakin e vetë. Haki jam është, për këtë arsye ka zbitë Allahu ligjë, që shme drejtu parën, se parja që shte madhe. Por një dinar njeri ban bela. Andaj kanë dhënë, natyrshmëria e dashnis dhe i pasuris. Oshte natyrshme. Njëri me thonë, pse ve Allah që në shumë blumë për parët, e tua. O të mijat, ja. Kër janë të mijat, janë të mijat. Andaj, kanë drejt me qublun me hak. E para. E dyta, kanë thonë, për nga mberi se sellem, e ka përdor isharetin me njërës të meqëm. E që shumë mungon të neve, dhe zërë. Që do më thonë isharetin? Thotë transmitusi, fe eshara, fe eu me e ilej, i ka bo me isharet, gjismën, leja. Edhe kjo është vlera e Kabit që minjare ka kuptue. Apo, për shemë ti, e që dikush ka konflikt. Apo së njën të murë vesh. Dhe ti i ban me isharet, a i së kupton. E muslimani dhe zër, du të më kuptu me isharet. Andaj kanë dhënë djetarët, janë pajtuar, se në Kur'an ka isharete. Në Kur'an dhe zër, vinë disa tekste zër, janë bëje, mëse bëj. Ja pe që kaqë, bane që kaqë. Për shemë, fali pes vakë. Kjo s'ka këtu, anë bani isharet. Jo s'të ka bo isharet, ka kadu, pes vakë t'i kije. E qka është me isharet? Me isharet, cila është? Me isharet a kur Allahu Gjellë Gjellalu donë ti me bani diqka, po s'donë me taba farz. Apo, donë me bani diqka, por nuk taba në farz.
jep isharet. Qysh është ishareti? Thot Allahu Gjellu Ala duke e nëzit konfliktin me eshujt mes burit dhe gruit, qka thot? Apo, wa in tallaqtumuhun min qabli an tamassuhun wa qad faradtum lahun farida fanisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi 'uqdatun nikah fa'fu wasfahu. Fadallahu jalla jalaluhu. Enese i bani talak grat pa i prek ato, a ja u keni dhan ni çajin at mehrin? Apo atërdat Allahu jalla wala edhe e ke dhan mehrin tash e ke shlua pa e prek? Fadallahu jalla wala ça do të më bëj? Thot, me ja dhonë gjysmën. Apo, mirë po. Mirë është me shlupe. I thot, grujës, mirë amës me morë të këta, se s'të ka morë a i burit. Ashtë, tamam, ta ka bo merin, po, sini pajtu, sini martu, as se ke pa, as sini prek, largoju. Thala u gjelluala, wala ten se u lëfadhle be i nekum. Mos haroni se, është mirë njëri me bo mirë. Mos haro se je musliman. Apo, njëri për shembull i thuti, qyre, hak e ki që ta, po hak është edhe me e shlua, që do të vimë të njëri i cili ka vra njëri, dhe pe njëri me kanë nxit me falë, njëri me e falë, sallallahu aleyhi ve sellem. Andaj, ishareti është shumë rëndësi. Ishareti është shumë rëndësi. Pse, disa gjëra kuptohen me isharet. E Kaabi minjare ka kuptue. Ka thonë, leje gjysmën. Apo, edhe pasaj pe njëri me ka thonë, kryje pjesën tjetër. Pra ta shlyje borxhin se ta lirova. Që nëse njëri ka pas 500 euro borxh, edhe vin te dënë dietar apo te ai që ka xhikon me libër Zotit xhelel xhelal. Edhe ja zbrit 250. Tash hak e ka i mikthi 250. 250 ja ka largu. Kjo ka qenë prej trajtimeve të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam në gjykimin mes të atyre që janë hasmëruar në mesvetin. Tregon Aisha radiallahu anha, adin që kanë zirë Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi, thosë në ditë për ditëve i niti disa zana për nësëm të ngritur, e kanë qitë të hasmëruar në bërgjë. Thot, njëri i thonë të tjetrit, e këtu nuk kanë kalzu gjithmonë kur ka pasë një rast që dikush ka bodë një vepër që të senohet, transmitusi e psheja të imër. Dhe kjo dhe zërë është për begatis të madhe dhe mënqurist të lartë të sahabeve. Se, po ta kalzoj unë mësimin, qka ka po për nga mësëram, kush janë ata sësh me nevojt, njerëzi, për sahabeve. Dhe shka arpi diku tjetër, për sahabeve. Thot, njëri i thonë të tjetrit, lirama me pak borç, falë me pak borç, edhe jepën pak afat, më së mashtërëngo. Apo, ta shkanar dy veta, tu rok, borçin këthema, kjo ka thonë, liram pak. Zbrit e pak borgjit, apo? Dhe këtu ka thonë djetarë se lejohet, mi thonë njëriju, hek ma pak borgj. Nëse e ke morë për shemë u dikuj disa euro, ki drejt mi thonë, a banë ma pak, së po muj. Po du me këti borgjën, së po muj. Edhe i ka thonë, bëu pak ma i but me muë, lem pak a fat, mësë më shtrengo. Edhe, a i ka thonë, pasha Allah, as ma but, as a fat nuk shti, as nuk taliroj, dhe ka bo bëjnë Allahum. Ka dalë për nga mberi s.a.s. dhe ka thonë, ejnë el mutaalli alallah, la jef'alu l'ma'rufe. Ku është aj i cili bën bejnë Allahin, se zbën veprat mira? Apo, të është aj, qka ka morë bërgë, për i thotë thi, liron për pak, shloj e pak, se s'po mujnë me e këthi. Ki ka bove, jo vëllah, s'ka, këthema bërgjën, sa e kanë edhe hitë, na fatë, minjë herë. Atër për nësëm ka dalë, ka thonë, tu ka ardhë disa transmetime, se kë njëri ka qenë më i miri. Po nervoz ka thonë vallaj, bere borgjën s'ka. Atëri ka thonë vëmë samë, ku është aj që ka bajke besë se s'banë veprat mira? Por e ka qujtë sigur, kërkesën e palës tjetër, kjo vepër e mirë, mi ashlu borgjën e vepër e mirë, me falë ketë, është ala me vepër me e mirë. Atëri ka thonë pejgamberi alejhiselam, i ka thonë vëmë samë, unë ja Rasulullah. Apo, unë ja Rasulullah. Ka thonë, letë folë e qka doje, qishtë ta lajë ajo në pelatë. A si dohet është ketë, apo do mja falë gjismën, i cka dohet. Pse? Se ka intervenu Muhammedi sallallahu a.s. Andi ka thanë, walehu e ju dhalik e ahab. Leta laje tash ki këndështar jem, qysh dohet punën. Pse? Se për mësëm ka thanë, ku është taj që ka banë të be, se banë veprën e mirë. O shumë në nësivë, zër, në hasmëri, në këndështar, kur dikush ka, në ka zankë, që është njëri më shkoje, vije për peni. E ti fole këti pak, shlo ti pak, edhe ti shlo pak, sepse nëse nuk shlohet, vëllezër, nga dy palët,
vështirë është më pajtuar. I kërkohet cicëllës falë me shluhe. Andaj për nga mbejnë a.s. tha kush po ban mbejnë Allahun se s'ka me bove i pratë mira. Shiko si e ka, andaj, a ju kujtohet në fillim. A ju kujtohet në fillim. Kur thash për nga mbejnë a.s. me qka i ka ndrejt, qkit që to generata, breza, të mirë të muslimanve, vesh me një pajisje. Me të një pajisje. Cile a pajisje dhe? Allahu dhe dita logaris. Allahu dhe dita logaris. Ka dalve, kush është ai që i përmen Allahun për me bokeq? Kush është ai që i përmen Allahun se van të mirën? Dhe zërë, tash njani me të tanë ti kështu. Qemo, ti jenë gatru në diqka. Edhe hake kije që jenë gatru, po edhe s'po ta japin hakin. Dhe njani thotë, për irë të Allahun. Allahun po ta bajbe, leje. Dhe zërë, këtu ndelën pa sa është i madhë Zotit e ti në zemër. Që tu ndelën pa? Që është ndelën pa? Sepse a i borë që ka të të ranu, haki jo që ka të të ranu, kur të bijet me emrin e Zotit, ja, thuj, emrin e Zotit të ranon, shkoj haki. Apo, që shkoj në haki dhe zërë? E qëtë haki në të në peshore, edhe emrin e Allahut, në zemrën tane, në peshore në zemrën tane, cëli ranon? A i që ka e ka imanin e fort, emrin e Allah ranon, e fluturon këta. Apo, a dojë përmësa më shpesh ka thanë, do të ditë në gjikimit, fluturojnë këqijat. Ka thonë Alehi Sazan, vijet laj, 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 në peshore, njënë nënë. Edhe vendosët, nënë në peshore së tjetër. Provoje, provoje në peshore, provoje, ka dishka, gjuj dishka në të letë në ta. Edhe gjuj ka që të ranë, dishka të ranë. E gjuj në peshore, këtë tjetër, apo? E kur të nëjsh dishka në të ranë, zemër, e qka ka të muslimani maran, se sa Allahu po të përmeni. Po të baj bejnë Allahu në gjelë gjelë. Andaj, për nga mësëm, tha, kush e bani i bejë Allahu, se zban mirë? Kimin jaru dërzu, sahabja, tha, u kryja së rua. Qishtë të lojaj, qashtu e lojnë. Këtu dhe zërë ka shumë prej mësimeve, kanë zirë djetarë një grumë mëllë të matë të mësimeve, por se nuk kemi mundësimi përmenë të gjitha, do të përmenë vetën cilën dhe zërë, ndërmjetësimi në emër të Zotit, o shumë i mirë. Ndërmjetësimi në emër të Allahu Gjeli Gjelalu. Andaj për nga mberi se sellem, kur vishin nga se shumë ka, dhe zëtash po i marë, po i hazoj shumë prej rasteve, kur vinte dhe njëherë bure gruje, hasëm, janë rogë kështar. Da, kështu, jo, kështu, edhe mu da. Qëka i thënë të përmësa, burave, kujdesme, kadaleve. Se nejmën të Allahit e kebo halal. Shiko, nejmën të Allahit e kebo halal këtë gruje. Të ke harame ke pas këtë gruje. E qështë nejmën të Allahit? Po me një qa. Nejmën të Allahut. Nejmën të Allahut me meher, me kujdestar, e kumba këtë gruje halal. Tash, përmësa, pse përmën të nejmën të Allahut? Se tash, a ki kujdes, nuk ove tash veç haki jot, këtu edhe haki asaj, haki fmive. Allahut nejmërit ja ke morë për me bo halal. Kjo e madhe. A ke pa ti përshembull, përshembull, që ta kuptojna. Ti e merë një njeri për me ta sos një pun. Ki problem me njanin, me ta kry një pun, s'ki ti shumë peshte aj, vjen një tjetër ka peshte aj, ndërmjec. Apo, mësit. Edhe ta kry një punë mësiti. Apo, edhe pasaj ti rokë është me atë. A i ndërmjeci sa thot, ka daleve vla, mësëm qitë mu pozit keqe. Ka dalë dhe se ti mu morën mes, shtash për më qëtë pozit keqë, apo, që kur plot për njëzve, apo, e shkelin fjallën se kanë gajle. Shko dhe ti dhuj babgjishit ma jape qikën mu, shka të thoi, aj, s'ka problem. Mësane, a, mësane, e thot, unë e mirë në vesh me grujën, ka dalë e burë. Ka dalë e burë, se fjallë e burë i ta e madhe. Apo, e atë të në shtash mirë në vesh. E pse su morë e vesh për para? Shme pas prikë Allah unë gjellola ku ta i fjallën. Që ka thonë dalë i salat e selam? Ka dalë. Për merë Allahin me të bo halal një diqka. Pastaj, a haki jem, beq haki jem, drejta jem e kështu me ratë. Kujdes, kur ta bajsh diqka nëmën të Allahot, halal, e je musliman, a da shikohet, ka thonë djetarët, me ndërmjecu në emën Zotit të njës ka janë asmurue. Kështu pan të pengamberi sallallahu aleyhi vësallem. Tregon Sahel ibn Saadi, radhjallahu anë, se njët për ditve i vindi se sahabi, thonë ja Rasulullah, mahala e gjamiës Kuba, ku shakon në haqja për në umre, e ka vizitu këtë gjami, gjamiën e Kubas, thot, ka arta smetu, zi ka than, janë rokë, ja Rasulullah, deri sa janë të gjujtë me gurëzi. Apo, e tashtë se thot njënë, qyshbe sahabët, sahabët janë kënë njërzi. Janë kënë njërzi. Dhe ne përmenë, Arapt janë kënë njërzi që i kanë quë hundë për pak e për shumë. Edhe këto i ka drejtu për nga mberi sallallahu aleyhi sallam. Edhe kër i kanë kalëgju për nga mësëm, ka thanë aleyhi sallallahu aleyhi sallam, idh hebu bina nuslihu bejnehum, hajde shkojna i ndresna, hajde shkojna i pajtojna. Shiko për nga mësëm dhe zërë, ketë truni i ti, shpirti i ti o silrat, ti pajtojna. Shlo për nga,
hajtë Allahi, hajtë ditën e kiametit e merë, hajtë të akëthen Allahu. Qiko, kitë, donë, boshti, orbita i për e mëzën silët, fale, leje, ndreqe, pajtoje. Se, ujdise, qështu e qështu kohen? E qështu e nana? Na nuk shlojna pej për hakin tonë. E lusme Allahu që Allahu të nabanë me moralin e Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem. Gjithashtu, pejgamberi aleyhi sallallahu aleyhi sallam ka gjigu dhe njëherë edhe mes hasmive. Po ka pas rast ku hasmi në mes veti, kundërshtat në mes veti, me qenë njane për tëre familjarit tina. Sikur që i ka ndodh Abdullah ibn Zubejrit. Sikur që i ka ndodh Abdullah ibn Zubejrit. E Abdullah ibn Zubejrit është gjali halës Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Të regon Abdullah ibn Zubejrit, thot se i nakon Medine, thot edhe une e kom pas një bache edhe një, shiko dhe zër, një burë pi Medinazve ensarve, edhe aje ka pas një bache. Kush o që ki? Nuk i dina. E kam brojt, ja kam brojt emni. Kjo dhe zërë, maja e sahabë, këta nuk e ban pos njerime, pos ajë cili tamam ka njërzillok të madhë. Kush o be që ki? Vesh rasën të ka kalzillok. Thot, une, Abdullah ibn Zubejri, djali halës, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Thot e kish në një bache, thot edhe aje kish një bache. Thot edhe i kishmi ato kanalet ku vike uji. Thon dhe uji vike ka unë njëherë, e ujit që unë e bachën tejme, pasaj a shlojshë këshijës. Apo, sepse haki uji që shohë dhe zërë, a që ka mangat, i qatijat. Apo, thot edhe një dit për ditve, ky buri prej këshijëve të Abdullah ibn Zubejrit, i ka thon, ma le pak, do më thon, ma shpejt të mvjene uji, më smandal, shlema pak ma shpejt. Abdullah ibn Zubejri ka thonë, tamam, unë e kry temën, pas taj vjen të ti. Edhe kanë shku të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem me e kry meselën. Në të gjikoje pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. E kër i ka tregu rastin, i ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, Zubejri. Ka thonë, o Zubejri, u jetë e bachën, pas e shloja këshijës tanë, po mëse marë këtë hakin. Dëmonë, u jetë jo dërin fund, dëmonë, dërsa ta shifë që të e more këtë hakin e ujtë, shloje pak ma shpejtë. Tolero pak, se ti je Zubejri, Abdullah ibn Zubejri. E po, e këtu dhe shka ka, se ka shlupen, ka shlupen, e ka thirë për me shlupen, pejgamberi së sellem, Zubejrin, do më thonë, jalin e halës. Atëherë, u ka nërvozu këtë jetëri. Edhe i ka thonë, ja, Resul Allah, pithu që shto, vetë pëse e ki djel hala, e që ka tash, ki ka menu që, ka hip, a nërvozu. Shëtë dhëtë ibn Hajar el Eskalani, edhe ibn Abdul Berri, edhe imam Nevoiju, i është falë këti sahabijut, kjo fjalë, se o konë nervoz. E nervoz falë në disa gjëra. Nervoz falë në disa gjëra. Pse? Së konë, të është ashaj e ka gajlën uji bachja, edhe i ka thonë, ja Rasulullah, e në kënë ibn Ammetik, a vetë pëse e ki djelë halët, ashtë pëthu që shtoa. Pëse së pëthu që shtë ashtë une. Edhe u ka ndru në gjyra për nga mberi së sellem. Se kjo dhe zeshka i bje, tash ti e patrejtësisht të gjikua. Se e ki djelë halë këtë. E mua më kive shok. Thot fel, të leua në veqë hu Resulillahi së sellem. Ju ndru qerja për nga mberi së sellem. Që shbet, dhe unë e këti i thash, Zubejri e ka hak ujin i pari, uji këti janë i herë. Unë po thamë, ujit e ma shpejt, shloja këshijës. Ta shti po më thu, a pse ki gjelë halëja? Atër i tha për e mësram, o Zubejr, u jetë e bachën deri sa të gufoje. Mere komplet hakin tash. E po? Unë e i thash djali të halës. Shlope, ti po më thu, a vetë se ki gjelë halëja? Atër apo do me hak, deri në gjilpan. Po, tha u jetë deri në fund, deri sa të dale uji të muri ati. Pas taj tha shloja. E që ka vëzë kër i ngushtohet Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, thot Zubejri, unë mendoj, që ka vëzë, sahabët janë kanë shumë rësis, Allah në mënsof me kanë në rrugën e tërë, ja Rabbel Alemin. Ka thonë, unë mendoj, se një ajet i Zotit, ka zbrit për qiftin e këtina. Nuk ka thonë, 100% lo. Tu sahabe, këni pa njëzit sot, rokët me dikan atje, qajtore, rokët me dikan gjami, polemizojnë për do një mendim, sa që kojët e shpia. Cëli ajeti për shtatët be këtina? Që? Ajde o kjafir. Ka dale Allah. Ka dale Allah se s'ta ka ba Allah i Kuranin ti me gjujt me guri njerim, pëse ti asë mëru. Ka dhe ke veti që e ka qatë tefsire, qatë kuptim. Qysh lunë me fjallën Allah. Shiko Zubejri. Thot, unë mendoj
mendoj se diun e sigurt ta ashtu, se ka Allah, ka pejgamber alayhi salatu wasalam. Tha un mendoj se një ajet ka zbrit për çiftin e këtina. Cili është ajeti? Në surën Nisa, ajeti 65, Allahu te bareke ve teala, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuḥakkimūka fīmā shajara bainahum. Ka than Allahu jalla wala, jo pasha zotin tan o Muhammed, ata s'jan musliman të vërtet deri sa për hasmorit e veta ti të gjikosh me së tëre. Apo thumë me laje gjidu, e pastaj mos të njën ngusht pja sa është ka ti ke gjikue. Apo ke nuk ka e lejtë allëzë, ki sahabë u kanë nërvëzu, ka thëmë se e ki gjelë hala. Shiko vëzër, mirë po me sa nuk tha, o kjaferë, që ishbe mu ti po ma këtan lafi? Thot imam Nevoviju, i është falë ti sahabijut, sepse njeri kër e lip hakin, habitet. Ka haru që kja për nga merë, kësë gjikon me patrici. Apo, andaj kjo shpesh në ndodhe, zë neve, vindi veta janë asëmuru, biznis. Ti i thu qështu vla, unë që shpesha. Apo, mos anive që këta një, hoxha e dhe kja atë ma shumë. Ola, hoxha, sa ti të resu, asë për këti, asë për ti, i dhash njanit, ras, konkret, për pasuri, kapitale, për mi do kapitale. Qaq ardh puna, thash, Allah, s'kimi mi këthive mu parët, këtina. Se u dash ke njani mi a këthit parët tjetëri. Aj, atë shpolimizante, sikur mu me mi dhanë. Thash, oj, si e ti mi dhanë muë, këti i t'ja dhanë. Habitet njërin, aba i falet. Pse i falet? Se habitet njërin, të haki jepëse, edhe kujton që i hoxha, kam i mërë parët, jo bëndë të kësë, kam i mërë parët, më veqem të gjikue. Këti aje parët. Andaj, thot, imam në uju, ja fali Allah dhe pengamberi së zëllem, këti njëri ju, që se nuk e ka përmen zuberi, mirë po këtu dhe zë ka kërsnim. Cili është kërsnimi? Që njëri ju ketë kujdes në refuzimin e ligjit Allahu Gjeli Gjelalu. Andaj, përmen së më tha, po, u jetë e tha derin fondash. Që e hakë, që hakë e qështu? Unë tolerova, ti nuk e more tolerimin. Te i sa dhe zë pikëtja didi ka shumë sime, djetarë kanë zirë një barë këtë mësime, të satë nuk kemi mundësi të gjitha me i përmenë, atitë në kanë zirë imam Bukhariu dhe imam Muslimi. Mirë po primësime që e kanë zirë djetarë dhe zirë që neve na duon, cila dhe zirë, është që njerëzit me pozita, me nam, për shemë, tjezë e vetën ma plak, ma të urt, familje madhe, edhe kini hasmëri, për pare, apo tokë, eksumera. Dhe zirë, cili është roli njerit pjek, cili është roli njerit musliman tamam, kur ka. Të nasu vanë Allah, vëllaj sa familjet, i din, familje, sflet vla me vla, sflet djal me nan, dim raste, vëllaj, të shënja, qish mund është më smifol nanës, u ka ba dhe ke ka i vla i qeter a i patrejti, qiko, nana vetë, po që u ka ba, nana vetë që është ka menduhet, a ba, duhet ti më smifol nanës tane, vëllaj nuk i fol, e pastaj, o gja, pranohet agjerimi, e po pejgamberi së sem ka thënë, Allah i si pranon vepra të atyre të cilat nuk flasin me familjarët e vetë. E nana, e baba, e vllavi, me gjithë e djetarë ka thënë, s'pranohet shpërblimi, apë borgjën e sos, borgjën e sos, a më shpërblim s'ki hiqë, sa mës mu dënue, a më në akhirat të edhi, sa hake ima, që shenë gjënë? Andaj, kujdes, kujdes, ka thënë djetarë, njeri me nam, shlompe, andaj i tha pejon sam Zuberit, pse ishte Zuberi, ishte njeri madhë. Me që se e kishë gjelë halë, po përsa më nuk dhërë me gjiku pëse ka gjelë halë. Tha o Zuber, më se merë, këtë hakin shleja pa. Qështu duhet më ka njëri me nam, njëri që li ka pozit. Jo njëri me pozit, mu rokë për gjilpan. Apo, vetë se haki jem, po ka dalë edhe se ti ki nam, nuk ti ki nam njërzit këshiri që ka përbanti. Apo, nëse ti, ta zojna, aje maj plak, aje hoq, aje djetar, aje afëz, aje imam, edhe njërzit qokin të rokë, për një dinar, thoi, po ku me ati ma mblëke këti? Ku me atët vlera e këti? Ku me atë që kje e njef për nga mberin sa sellem? Apo i e plak, apo i e haji? Ku me atë që i e haji? Ku me atë? Apo, andaj, kujdes, la, si folë, pse? Se një dhomë, s'ma ka dhanë muë, që qështu? Edhe një më dhanë, a i jehudi janë hoqë, se njeti, ki muslimani i madhë. A i jehudi, ki ka në musliman, asë nuk falët asë kurgja, i jehudi jaj. Kjo e di shka jahudive, vëllë. Kjo e di, a di shka jahudi. Andaj, ki kujdes. Shiko për mësëm tha, o Zubej, leje. E dyta, vëzër, kjo është ligjë Zotit. Nuk e merë dikush tolerancën e Allahu Gjilluala edhe pengamberi së selle. Me refuzim, vetëm se i vjen ma e shkëtërëngume. Ma e me në ta. Kjo është ligjë Zotit Gjilluala.
Këta e shohim në Kur'an në surën Al-Baqara, ku Allahu Gjelluala në të regon në rëfim të Benu Israilve. E kishë vra njani agjën e vetë. E ka vra agjën e vetë. Edhe e ka nëzirë në udhe. Edhe ka njësë me kajtë agjën. O, agja jam kushtë ka vra. Që njëri dhe zë shka pa? Që shka pa njëri? E ka vra agjën vetë. Ka dalë në rrugë. Kush më ka vra agjën e ka njësë me kajtë? Kanë mbledhë. Ata? Edhe kanë thonë, shpejt Musaj. Në më pengam bërë në kina gjallë. Thire Musaj. Edhe Allah u gjallë e ka thonë, thuju, le të prej një lopë. Le të prej një lopë. Ata, janë konë, qështu, ti marumë, në isha Allah si të sena pijatën, ja Rabbel Alemin. Po shpesh e në gjallë, në veprat tona, në bitë e Israili. Përsta Kurania, i mbushër me bitë e Israili. Dhe po, a e gjallë dhe zë shpesh Kur'an, ku le zohet, ja bëni Israil. A me kuptën ku që janë këto? Jehudit. Se na shumë bajna si ta. Apo? E Allah tha, inna Allahe ja murukum en të dhbahu bakara. Allahu tha Musaj, po ju thot, prejnë një lopë. Ato i thanë, o Musa, po qëfar lopë e mara këshyre se njeri ka dek? Ti thu ti pengamerit kimi ka dhush, ashtë ki spedi që ka dek, spedi që du të me sos punën, qëfar lopë e me thanë, sos e punën? Pa i lopë e ishkarën për me sos punën. E ata thanë, e mirë, mas i pesos ka punën lopa, qëfar lopë e me prej? Qëka i tha, apo vetë një tashtë, detale? Ata rë tha, asë shumë plak, asë shumë të rejë. Ata thanë, ja, ala, qëfar në gjire? Qëfar në gjire? Ha, sofra. Ha, dver, pastër në dver, në dryqoje. Kur të akshysh, të aknosë sinin. Ja, thanë, ala, se dina qka. Ata rë tha, një lopë, asë të plak, asë të rejë. E verë, me të aknosë sinin, shkëlqenë. Së pranon me kulot, së pranon me punuën. La dhe lullu, të s'khil hardh. Asë është e nështru me let. Aba, la shjetë e fija. Ska aty shenja një shane që e dëmtojnë. E njani vëshaj, njani kishë pas një lup. Edhe shkoj një kujshi i tha, i rave shkelën fukarallokit. Se, tha këta e kanë farz me prej lupën tane. E ti tha, në jashmimi sa dush se e kanë farz me prej. Apo, po. Tha qitë në mvak, sa kile i ka qaq ari. Qaq altan. Thot Abdullah ibn Abbasi. Thot Abdullah ibn Abbasi radiallahu an. Lopën e parë me pas morë për në fillim, mi e nun thik e kishin sos farzin. Qfare, tek, si, detalet, paguje me altan. Për mësme e paguit me altan, ngoje minjarë Allahun dhe pengamberin së sellim. Qka i tha Zubejrit? Shlopen. Ki tha gjelhave pse e kia. E tash pritet, tash ku ta ujit e ki bachin komplet. A në vezër, mos e rifuzo lecimet Allahu Gjelluala. Se po i refuzove, të ranon Allahu Gjelluala. E Allahu zdo me të ranue. Në e përmenu në gjumar, juridu Allahu bikum uljusër, Allahu do let me ja u bon. A ma i të morti let? A i të morti let? Meret letën Allahu Gjellu fjula. Njoni, e përmenu, djetarë kanë thonë, qysh mungë dhe mu kanë letë rohë ditë Ramazan me agjerua? Njoni thotë, valla, be mos me agjeru ma leta. Oj, në të folë në raport me gjenemin. Ajte ditë ti. Ne na të folë në raport me gjenemin. Që qështasht, bane kështu. Në gjenem ka thonë pejgamberi së sellem, zarmi kësaj dunjoje 69 herë doza e shumë fishume e gjenemit. Të është për të vejtë ju në këtu. Në zarmi i këtu. Sa në zetë, sa në temperaturë e zarmi. Hip nalt, shumë nalt. Mirë. Në gjenemi edhe 70 herë më në zetë. Allah o thotë, me hinë gjenem edhe me ninu 30 ditë, të la malet. Apo, mirë, kure hekë gjenemin, normal si mësë me ninu a malet. A ma gjenemi së në hekë, tjo Allah. Ti gjenemi së në hekë. Andaj Allah o tha, me hinë gjenem edhe me ninu 30 ditë, të la malet. Me ninu 30 ditë, që e shkoj Allah. Shkoj. Allah edhe nusme Allah o ta van kabul pinej, vera bëll alemin. Sepse në gjenema shumë zetë zdurohet Allah. Andaj, mos pranimi letësimeve e ranon punën. Pranoj lecimin Allahu subhanahu wa taala. Kjo ka qenë për asaj që e kanë dhënë dietar dhe ka shumë premtime, vëzhgër, me të vërtetë ka shumë premtime, se nuk kemi mundësi me i përmend. Gjithashtu pejgamberi s.a.s. kur ka xhikuar në rastet ju ka ndodhur para se me arpe ose si pejgamber. Por shemb u tregon Wa'il ibn Hujr thot kam qenë te pejgamberi s.a.s. kur kanë ardhur dy njerëz dhe kanë ardhur hasmum. Njani i thonë të për nga me disam për tjetërin. Ja, Rasulullah, që kjo toka është e jemja. Në gjahiljet, ki ma ka uzurpu mua. So, kanë ma i fort. Që i shbojnë sot, apo, delpi këtu. Se me vlada, se une, qështu, unë i njo, une e kam njerin. A njeri kam e degë vallaj.
Vallaj, ka me deka njere kukku për ti që shkime dalë për Allahu. I kanë uzurpu tokat e muslimane pa kur farhaki. Pse? Vetë se e ka gjeta një njere e dë njere. Po që shkanë me dalë për Azoti Gjellë Gjellale. Apo? Edhe ne e kena një vorë hazër atje. Apo? Andaj shikoni sa e ka kërcnu për nga merës e njerën cili uzurpon tokë. I tha këj njari tjetëri. Ta ja Resulullah, këtë tokë kë është e jemja. Ky e ka. Ama këta ma ka pasmorë para se me arti. Atër i tha për nga merës e sellem. A ki argument? A ki dhe një dëshmi që toka jote? Tha jo s'kam ja Resulullah. Dhe që kjo anë toka jemi. Unë po thama toka jemi kje di. Ama dëshmi s'kam. Apo njani shkone ndrejqet e dokumentin falcë. Thotë që dil për këtu. Udo më besim tokë teme ja. Ki ka më që s'ka fat. Apo toka vete ka ble. A i thotë jo unë që e letrën ku e kam. Apo tha për nësëm a ki dëshmi. Be gjine. A ki di shka shka e dëshmi sa toka jote. A e di di kush që e toka jote. Tha jo ja Resulullah. Atër e tha me lisa lau është ose ki fakt ose e thirmi të akuzuarin këtë personin tjetër shka e ki për para edhe ishti me bobi. I thojna, betohen Allahun se që, nuk o qështu që shpo thotë të hasmi. Atër i ka thonë për nga mberi se sellem ky që ka e ka lip tokën. Atër i ka thonë njërë shkak pijet ka këtira. Së ki ka me bobi që hështë toka e vetë, ama nuk ka toka vetë. Atër i ka thonë për nga mberi sallallahu aleyhi sellem kure ka shti me u betu këta i ka thonë veç pak. Doon, banë bejnë Allahun se toka është e jotja apo nuk është e këtina. Mirë për pasaj ka thonë para se me bobe ngo ka thonë me një këtata a ardhan dhalimen lëki Allahe wa hua alehi ghadban kush e ka morë një tokë pa hak, ja ka morë dikujna e aj s'ka dëshmi me të kalzu se toka e jemja ka thonë për nga mberi alehi salatu e selam e takon Allahin Allahja i dhnum me ta e ty shtë ashtë si dush mëra. Hadith jetër ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Ton ka ardh se i ka thonë këtij kadal, kadal mos bën be. Para se me bë be, dëgjoj. Kush bën be në Allahin, rrejshëm. Rrejshëm, asa njeri bën be rrejshëm vallahi. Vallahi e jemi thotë, ai e din veten e vet. Sa e vetja? Vallahi ka thonë, hiç pa thonë. Allahu na ruaj gjuhën tonë ya rabbel alamin. Ka thonë kush bën be rrejshëm, që t'ia merr vllavit vet parën apo tokën pa hak. E takon Allahun duke qenë a i dhnushëm me ta. E ti së dush tash ka thonë mere. Atare ka orën të asbetim se ki i ka thonë ja Resulullah, nëse ja la në tash, të rritash e kom pas, nëse ja la nësë, e shloj, ka thonë ta jep Allahu gjeluala gjendetin. Atare ka thonë ketë është e tina. Atare ka thonë ketë është e tina. Ka thonë Allahu te bareke ve teala në surën En-Nisa, ajeti 77, innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila. Ata të cilët në emër të betimit të Allahut e bojnë bej Allahun mi mor disa pare. I ka kërcënuar Allahu xhelu ala me xhenem. Kjo ka qenë ajo që ne kam përmendur dietarët në kët kontekst. Do të thonë pejgamberi s.a.s. kur s'ka pas dikush dëshmi e ka fut me bobe. Gjithashtu prej gjërësat i ka gjikuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ose pejgamberi sasem e ka vendos një bazë të gjykimit. Dhe gjykimi male me ta mu bo me mësu Kur'anin, me mësu hadithin, me mësu trashegimin, me mësu qëfar do ilmi, mu bo doktor, që do kohë është ketë ma e letë se mu bo gjikac. Ka thonë pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam gjikacat janë tre, dynë gjenem, njën gjenet. I pari që ka në gjenet cilë jo e njef hakin dhe gjikon me hak. Kjo në gjenet. Dy tjertë janë gjenem. I dyti që ka në gjenem, vetëm i pari në gjenet. Kjo që ka në zjarë është gjikac. Nuk e njef hakin, gjikon pa hak në gjenem. Kush ka thonë më bo gjikac pa dhije? E dyta. I dyti kategori. E njef hakin, gjikon me të kotën në gjenem. Andaj gjikata dhe zërë shumë e madhe. Gjikata shumë, sahabët kanë thanë, ka arë për plët për sahabëve, me mlu në thika, me mgjujt në thika, është ma e kajrit për mu, se unë e mi da dhe njërës shka janë përlaje. Se, për që shë e da me ti hakin? Qështë të une e da i hakin? E në këtë frikë dhe zërë, i pari shka e kanë zhitë këtë frikë, është Muhammedi sallallahu aleyhi sallem. Adinë se kanë zhitë imam Bukhariu dhe imam Muslimi nga Ummi Seleme, gruja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot, i ditë për ditëve i ardhën do hasmi jo të pejgamberit në mes veti. Pal
e hasmëruar, dy palë e hasmëruar te pejgamberi alayhi salatu selam për ti, për ti gjikuar. E pejgamberi sa selam vezër e vendosi një rregull, kjo rregull e madh. Ka këtu mësime shumë. Do gjenë hadithin. Atëherë pejgamberi sa selam i tha njërit folti e ngoj. Fol tha ti shtash e ngoj. Në rregull. Atëherë pejgamberi alayhi salatu selam inma ana basharun. Unë jam njeri, thasë ju. Unë nuk jam Allahu. Unë nuk jam Zoti. Unë se di gajbin. Tha, unë jam njeri, si ju. Ka thënë, ju po vini të hasmuruar të une. Po përlani edhe po vini të une. Pas e ka thënë, fele'alle ba'dakum, e njekune eblagamim ba'dhin. Po pëndodhë shpesh, njani pi juve, po di me folë ma mirë se tjetëri. Shiko? Pëndodhë, që njani pi juve, po di me folë ma mirë, se tjetri, fe ahsebu ennehu sadik, e un e logariti sa të full drejt. E ki po disa njës, ta psil, ta sil, ti thu, mire pa Allah, a tjetri, an hak, zdi me fol, ti thu Allah, a kipet i argument, ku e di be Allah, a i hako, a i disa njëri, hakin aja, aja është i drejt, po zdi me fol, kjo ndodhë shpesh edhe në familje, apo në familje, po shimu njërë e ko gjuhën e madhe, gjuhën, në mon, trept e mun me vjehër, me vjehër, me nan, me ba, këti mun ajo. Ti kur shkoj këtu ti e shese aki kneja, ama me gju. Edhe anas jeltas, edhe anas jeltas, sa shpesh nusja an hak, reja an hak, po i thon shuj, mos fol ti, e tut. Ai ku ta tutë si del lafi. Apo andaj Allahu jale dëshminë gruaj se ka po dy, pse? Se vetëm i thon pak mos gabo me fol, apo e këni pa në kanë jarë, shpesh për qysh, e këni pa nusë e që i thonë, fol, fol, a më me gjithë kështu. Dhe me këtë, fol, fol, hajde, fol, ti ka zë shepo du me thonë. A më të pështë të vipo me gjithë kështu. Dhe me këtë, fol, pa e shepo sa nina. E dhe e thotë, ani, be, ani, tama. Dhe zë këtë nuk ba me kështu, më bozë dhe më qalë. Andesh ka i tha, e bimes udit për nga mberi sërselle, kure pa të e re shërtorin. I shkoj për prapa edhe i tha, Allah ja ma i forë se ti, ku të të kape. Më të zoti kur dërgjë Allah. Të zoti. Andaj mësha nalë diku i gjuën, lele të fole. Thuj fole shlirë Allah. Këtë qka i ki thuj. Këtë qka i din thuj. Qka eshe hakin tanë thuje. Para nuk di kanë. A më hak qka eshe. Qka tha Alej Sëllatë Sëllam. Do pi juve po din me fole ma mirë. E une e menoj se o hak. Mirë po. Dhe gjanë e tash. Tha Alej Sëllatë Sëllam. Tha akdhi lehu bidhalik. E une gjikoj më basa sa qka e ni. Shkam fun, ku ta di fakt? Ti e rrug, ku ta di për në cëllianak? Se di gajbin. Tha unë e gjikoj, qysh e ni. Fe men kadajtu lehu bi haqi muslimin, fe innema hi e kitatum minen nar, fe ljekhudha au ljetrukha. Tha alej salatu salam. E nëse unë e gjikoj, ama ti e di, se ka gjiku e dhe më dhe në gjikacin, këtë ras pingamberi së sellem, e di se e mujta me goj, jo me fakt. Thotë për mësam, unë e japë. Ka thama dhe ta dije, nëse e diaj, shka s'ka mujtë me morë hakin këtë tjetëri, po kje ka fitu me gojë. Ka thama nëse e di se haj, është hakë. Ka thama unë i adajtë copë zarmi, si dojnë e ta morë, si dojnë e ta laje. Pse? Ka thama djetarët, sepse kur del para Zotit, ati nuk i shkën bëlla vera. Nuk thotë Allah u gjillu ala hasha vë kella vë subhane, vë të qatë dësët esme uhu. Allah u ishtë i lartë. Allahu nuk i thot robit, apo thu që shtu të ja, e ta shta gojnë edhe këtë tjetërin. Hasha, okej. Okay. Allahu e që gjikon më njerë, se i din krej, menqmet e tjashmet, ka që ka shku me një, ka që ka shku me një. Detalin e detalit e din, subhanehu, vë tjara. A dhe të përmë sam, kujdes, shikoni, a për ma një pajisën, qëka ju thash për në fillim? Një pajisje, një fakt, një faktor, me qëka i drejton të? Që i tha, une ka mundësi gjikoj, për jash për hak. Ka mrejna diqka tjen që sa hak, e mërë të Allahi, subhanahu wa ta'ala. A në dhe ka mund që i plët për njëtë, me thonë, anë e vëllë mërë, apo thu që i në hak, mërë. A ma të Allahu, apo thu që i ma i fort, mërë. A ma të Zoti, anë i mërë. A në dhe për mësam, unë i adoj, copë zarmi, anë i pësa të dukën pare, mërë i pare, mërë. A ma ti nëse e disi, se janë tuat, lej vëllë. A në dhe për mësam, këte janë copë zarmi, si dojle ti more, si dojle ti laje. Kjo ka qenë prej, asa që ka e ka, e kam përmend djetarët në këtë kontekst. Gjithashtu, ka ardhë nga pejgamberi alayhi salatu selam, që
kur kanë pas hasmëri, e ka përdorur për shemb të njëjtën hadith që unë xhikoj me ata që është për jashtë, pastaj në fund masi i ka xhikuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ju ka thënë kështu: "Emma idha fa'altuma ma fa'altuma faqtasama wa tawakhaya al-haqq thumma istahima thumma tahala." Ka thënë, nëse ndodh që unë xhikoj, e tash ju prap ju jet diçka. Prap mendoni se si më thon. Do të thotë këtë rregull, që unë e lash hakin tëmë. Apo, po tash më ka përzi bashkë sa e kam hak. Spedi bashkë sak. Spodume angë zjarë. Mirë po, tash edhe mu ka përzi. Edhe këtë jetë e thotë, vala edhe mu ka përzi tash. Nëse të di palë, thojnë, po dojna me shlupe, qa me bo, i ka thonë pejgamberi a.s. Munoni ju me e kërku hakin. Ti lipe hakin. I thuj, ja, Arab, mësë ma leta marë, posa qka e jemi, ja. Lipe hakin. Thuj, ja, Arab, mësë ma mundëso me shti në gojën tebe, diçka çka haram. Unë thot, po i thabe, halala kamata, e veta une. Ama ti e di, në jetën tanë, në lëkurën tanë, se sa Allah, ta përzin Allah u jetën që kur mos në i mërkom, Allah unë arrujt. Sa njerë, lëzër, një fetfa, e lejoj, tha aja tje, në Zvicër, e lejoj kaj. Aj ta ka leju në Zvicër atje, aj jeton si sultan, aje, ti këtu, shko flejt e banka, aje. Shko ti flejt pra në bankave tje udive. Apo, e mësanena, o gjës, pa japin zëqat musliman. Para se me të danë zëqat i musliman, mësut tal me fejnë e Zotit. Apo, sepse Allahu Gjellivala ka thanë, ja ju helledhine amenu, ittaqullaha wa dharu ma vakijemin e riba. O, ju shka i kini thanë vetës musliman, kini frikë Allahot, mëshani kamat. E si mësdoni me e ba këtë pun, atër fe dhe nu, atër dil një kërshimua. Apo, ti del kërshia Allahot, kush mërë dhe mbrojt për Allahot? Mu shmi thanë të hoqës, hëtë se këtu mu më ka dalishin probleme. A i shka të ka dhanë ti fetfa, me hinë kamat. Provoje me e thirë, më kam ri mu krediti që kaq. Thëmë qële telefoni më njëherë. Minë njëherë dhe më qële telefoni muhe. Qështu ja u bojnë, dhe zërë, vallaj qështu ja u bojnë. Ja lejon kamatën, ja lejon haramin, pase kër e thirë në telefon, thëtë e ke gabu adresën, Allah. Pse, tutë ju Allah, ta pejën samë. Vë të wakha ja, tha, lipne ju hakin. Pasaj qka tha, dane maksimum qka muni me e po hak. Pasaj tha, thumë të halë. Tha lejë sëratë sëramë. E nëse në jetë zhikë diqka të dive, banja një halat një një tjetët, që mësë dënoni asë një anin dhe khirat. Shkjozë, përshimu ti, e ke bo një biznis, i e da, në regull. E ke bo asë një hak, i e da, në regull. Edhe ti e shesë e vlavi jotë, së po do me ti në hak. Po Allah i pomenon se, o e drejta vetë. Edhe ti pomenon, da në maksimumin që ka munët, në fundë thu, shi vla, nëse ka me diqka pjesë e hakit, po ta baj halat. A ma banë ti mu halat? Shkjozë, sa e lejtë është feja? Banja halat. As ti zgjegësh, as ai zgjegë. Kjo ka qenë prej traditës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në gjykimet mes njerëzve. Dëgjoni këtë rast tjetër, të cilën kanë marrën dietar nga historia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, se ne kanë dhënë Imam Muslimi, është prej rasteve shumë interesante. Që ka ndodhur në vrasje se ka gjiku Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Tregon Wa'il ibn Hujr radhiyallahu an, çogë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Thotë kemi qenë ul me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Thot edhe e pam një njeri të arë në gjami, e kish lidh një njeri me litar, edhe pe e ngrej. E ka lidh njeri me litar, edhe pe e pje, të pengamberi sërselle. Edhe e pruni. Edhe i tha, ja Rasul Allah, që ki ma ka vrav lavin. Qo? E ka lidh për peni, për kërpeshi, që ki tha ma ka vrav lavin. I tha pengamberi a.s. A ka telte, ti ja ke vrav lavin? Abo, ti ja ke vrav lavin? Edhe i tha ki njeri ju që ka pithot ma ka vrav lavin. Tha ja Resulullah, që i se pranon, unë i abi faktin. Unë kam edhe dëshmi kam. Tha ki ma minit e pranoje, së unë i abi faktin. Tha nëse se pranon, unë i abi faktin. Aj, minja rakve, tha po e kum vra. Ska në me, e kum vra onë, tha. Atër i tha pengamberi alai salatu selam, si e ke vra, si e ke vra. I tha, ja Resulullah, ishmi të mbledh gjethe. Ishmi t'i punu do drum. Po, thot edhe, t'u punu ati, e kini pa njështë, t'u punu, nga të maceta, që është ashtë? Nga të ma shpet, edhe e gjunë me cikëll, në tullë. Që shë ndodhe njërëzë? Që ishë janë, subhanallah, rrasë ndryshme, shka më shkrujnë, shka së më shkrujnë? Hoqa që ishë kemë, thot, t'u nejtë, mua beti, ka të shku mirë, që di pak di shka, a që pak, vezër, që shëjtoni, a veç se prit. Apo, a veç se prit. Që ishë kemë të bo, sama mirë, mua bet, veç kur janë isë në pak
pak të e prish. E ajo shlojnë në laf, edhe unë në laf, edhe që shlash, apo burninë me ka du të kod. Atër i tha, qysh kem të qështu, drungin të e punua, tha ma shlojnë në fjallë. Edhe unë ja shlojnë nja, tha edhe më nërbozoj, edhe e mora sëpatën, edhe im qova për mas. Apo, no, sigur, nuk ka dash dashta me mitë, pa e ka gjujtë ku mitët. Thot, edhe vdicë. Apo, shikove se sa pak i duhet njerit, vallaj, të punu, bashkë janë kanë të punu, e ka vra njerit. Ki kujdej, duzër, thuja udhë bilajmë në shetanë në rëgjim. Ki kujdej, njënjë thot, ma ka zanë udhën. E, dibe se ta ka zanë udhën, o, vla. Po nuk hinjet ben gjenë, e më për një zanë me të udhës. Pa, ajtë se ka përcanë, jo. Apo, leje për nesër, këshirë e thua, a, tash, ma iftoft jam, apo. Leje për nesër, leje mas nesër, leje mas një mujve. Apo, thot dhe u vrajta. Atër i tha, pejgamberi s.a.s. A ki ti diçka? Dhe shikov dhe ka dash me intervenu. Ta pështoje. Ka thonë, a ki diçka ti me pagujt vetën? A ki një qëndejve mi dhonë? Me pagujt vetën? Ka thonë, ja, Resulullah, unë ka thonë, veç pak pare, kam edhe sot teshë, i kam edhe shketë së patëm, shka e këmbra me ta. S'kam pare. Ka thonë, a ki dikush me të pështue, familjar, a kanë pare familjar të tu me pagujt gjakin, gjakin njeri lezër, kure fal njeri, është 100 deve. Nëse thot, zdu me mor hak, o 100 deve. Ka thonë, ja, Resulullah, ka thonë, unë e s'nimon për mu kërkush. Apo, kure ka pa që s'ka mundësi, i ka thonë pengamberit a.s. Ja ka kapat litarin, si kur ja ka miratu. Ka thonë, mere, mandej, ekzekutaj. Shka dhe zë, haki i njerit, është i madhë. Mirë për përmën sëlam gjithmonë, thash punon me orbitën, qendra e ti është ketë ka falja, pajtimi e ujdismja. Tu njësa i njeri, edhe e mora ta, së është për qënë manë atan, hak, ja ka vlo vlavin, edhe për tha po e këmë vra, atër i tha për nga me sëlam, tu shkue, nëse kjo e vret, këto të ditë njësoj janë. Shiko, jetarë kanë diskutu këtë mua betë, ka thonë, qysh njësoj kër kja ka vlagi, nuk ka njësoj, kja të mërë hakin e vetë, qysh e njësoj, po shemu, që ki personi që ka ardë, ja ka vro vlavin, kja të ardë me vla dë vram, vra së si po thot, po e kun vra, a ki me pagujt, s'kam me pagujt, qysh i ka thonë, për mësram, si ta vraje tash ki, me gjithë se ki i thash ko vraje, tha janë njësoj, kanë thonë djetarë, si ta vraje janë njësoj, si janë njësoj, kur gjamë mos fiton të Allahi. Sikur që kje ka vranë nervoz, edhe kje atë e vranë nervoz, e morin 0-0, te zotis fiton kur gjo. Edhe këti i kalzohet, që ti personit, që e ka pas vlavin e vram, edhe ka artë e vrenë sa më ka thonë, ja Rasullullah, a ke thanë ti, se unë nëse e vras, ketë, qka e kam hak me vra, unë jam njësoj me keta? Ka thonë po. E atëri ka thonë, pejgamberi së sellem, a s'ki ti qef, ky, ta more, gjunajin tanë, edhe gjunajin e vlavit tanë të vram, ka thonë po, ja Rasullullah, po, gjunajin tem, edhe gjunajin e vlavit tem të vram. Atari ka thonë, leje e fiton që ta. I ka thonë, për nga me sëlam, i ka thonë, shloj, e ka shluhë. Që ka dhe zërë, për nga me sëlam, kanë zitë me, qëfarë, pajtoje. Djetarë kanë thonë, për nga me sëlam, e ka përdorë shprejer, dhe monë, si tërthorazi, vetëm e vetëm që ati tja prejke dikun telin, që të thoje, që ishbe njësojën me këtë, këj më ka vra vlavin. Ska lidi. Pro për mësëm, nuk e ka bon njësoj. Për shemë, fjallë adhë për mësëm, in katelehu, fehu e mithlu, si të avraje janë njësoj. Ka thonë djetarë, nuk janë njësoj. Në kuptimin bukfal, si, sepse kja ka vra vlavin, kja të mor hakin e vetë. Mi për mësëm ka thonë, janë njësoj në hidhnim, janë njësoj në mëzpërmbajtjet nefsit. Atëherë, falja. Falja. Andaj për nga mbeli, alai sëra dhe sëra, i kanë zitë që tja falin, që tja falin, njëri tjetër. Gjithashtu pejgamberi alayhisalatu wassalam dhe zot megjithse kanë ditë mu fal, edhe kanë ditë që të tolerohet, ka do ligje s'ka tolerim. E tash vim te kjo se njëri thotë elhamdullah, këtë me të falme po ka përcakën me parë. Jo. Ka disa ligje s'ka përcakën fare. Edhe nëse njëri thotë po ja fali. E cili është ky ligj? Dëgjoj tash. Tregon e Buhuraira radhiyallahu an për një rast të vështirë që ka ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadith e kanë zgjerë Imam Buhariu, thotë erdhën dy njerëz të hasmum te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe njëri i tha tjetrit: "Ja Rasulullah, gjikon mes neve me librin e Allahut." Kjo ka qenë te sahabët. Gjikon mes neve
me libër të Allahut. Thot Ebu Hurajra, tha tjetri, edhe u dukte si majditur. U dukte sigur majditur. Tha, e gjeli ja Rasulullah. Po ja Rasulullah, gjiko me neve me libër të Allahut. Mirë po, a mja pleje me fol? Thot Imam Nevoviju dhe Ibn Hazes Kalani, nuk ka qenë majditur në kuptimi se e ka dit ligjë që shoh. Po ka thonë, a mja pleje me fol? Kjo është fiqh, kjo dije. Kër i thuti, mirë, gjikoti, ama a kam drejtën të folin, ja. Edhe nësë jam nga bimune, s'ka lidhje, a bajve me fol, se ka njërës hitë s'le me fol, hitë, a baj, përmenem, s'ka veti me fol, a baj, i qatët, ti jetë marë që i gabim, fol shka dush, po s'ka, ti e gabim. Tha, ka mundësi me fol, i tha përmesam, te kellem, fol. Tha, ja Resulullah, djali jem, u kom beqar, ka thonë, djali jem, u kom punëtor të ki, të që ki tjetëri. Apo, ka thonë dhe gjeli janë, ka bo zina me grënë e këtina, me grënë e shefit. Apo, ka bo zina me grënë e shefit. Ka thonë, edhe une, i veta, ulemat, edhe njerëst e ilmit, edhe më kalëzun, fetfa. Ka thonë, mirë po, une këti i ofrova ofertë. Thash, ti japë, 100 dele edhe një gruje robresh falja gjalitem liroje ka bo zina me grujen e zotnijës apo zina andaj shka than, jetor ka than ka ligje as pengambele e se ramë së një intervenat ti me ta falj s'ka, Allah ka prej këtu apo, njëni thot, a mujna me gjeti kanë si së në gjenë, kërkan, hiq, dhe gjeti ta mirë për ja Resulullah unë i vetë ata ulemat thotim në Hazes Kaleni. Para mendo, ka pas ulema në kohët për nga mberi, sëmë që i ka legitimuaj. Si Abdullah ibn Mesudi, si Ebu Hurajra, si Omer Khattabi, i ka legitimu për nga mberi, sëmë, si Ebu Musa, si Muad ibn Jebeli, këti ka lanë ulema, ka në ti jo alim, venin tanë. Tu u konë për nga mberi, sëllëm, gjallë. Pse, ka ndonë djetarët, që për nësëm të zhvillon, tjetaj, tu në veprimtari, tu u konë i madhi gjallë, që helbet gabon e meremeton. Pra e ka nëzit. E jo si të sinë zotë, zbaj, bella, kur gjati. U që ishbon maj pengamber u konë gjallë, ka thonë, jepi ti fitfa. Jepi ti fitfa, së mund të kumësue. Apo, disa njështë dojnë, vequne, së mund është vështë jodhe. A i ti kime dek në ti, të shmi ashtë luhu dhe ndikujna. Andaj, këshirë, nëzjerë generatës atë punojnë ma vonë. Tha mirë po ata më thanë muë, se s'ka mundësi. Djali jo duhet mu rre me 100 kam gjika, 1 vjetë me shlu venin, edhe gruja e shefit mu gurzue. Më ekzekutua. Atëherë tha pejgamberi s.a.s. betohem, shikove se kur ka pas pejgamberi gjithmonë. Don, tash gjykimi i Iran. Minjar ka ngrit muhabet. Ka thon betohem në atë i cili e ka shpirtin tëm dorën e vet. Po nuk ka muhabet agare. Ka thon, ka me gjiku me juve me librin e Allahut. Ka thon sa i përket deleve tua 100. Edhe kësaj argatës, edhe kësaj shërptorës që po do më e dhan, ferat dun alek moj këto. Moj. Ja ka kthie. Ka thonë, djali jëtë duhet 100 shkopim i hangër. Edhe me e shlu e venin 1 vjetë. Shtu ka gjigua Allahu Gjelluala. Ka thonë, ndërsa ti o Unejs, el Eslemi, një shokit vetë, që e ka pasë si për një zbatulicin Allahu Gjelluala. Ka thonë, ti shkota e gruja, e shefit, të këtina. Ka thonë, edhe pyte për rastin. Nëse e miraton, që e ka pasë zina, fërgjumha, ekzekutoj e me gurëzit. Atëherë, ka shku Unejsi, edhe ja ka kalzu rastin, ajo gruja ka thonë, po, kemi bo zina. Atëherë i ka thonë, gjikimi për nga mesën bëti është me të ekzekutue, edhe e ka ekzekutue. Ferugjimet, edhe e ka ekzekutue. Kjo që ka argumenton dhe zërë? Tani, kemi raste në fejë, Zotit Allahu Gjelluala, kur ka raste s'ki si e pagun, qish me pagun, shimu, paramno vrasja, edhe kjo argumenton dhe zërë, se dë njëherë, mi aprek në derin dikujna amaran se mi avra dikan. Por që e më dhja ke vra djalin, thot falët kolë burë. Bon ke djek, po falët koftë. Ja prek në derin, Allah u ka gjiku, jo. Pse? Ke prek ranë. Ke prek ranë. Andaj për nga beri se më përpunën e nderit ka dhanë. Nëse njani pi uvi u këshirë tinza në shpe, në dritare. Allah u në rujtë, dhe i rujtë site tonë, edhe site muslimanëve. Ka dhe nëse ti e shetë dikanë, e ka shlu sinin të akshire grujen. Ka thonë gjuje me shigjet,
Si t'ja hek sinin, a i sin s'ka vler. Por shemull, vjen ajt këshir, edhe t'ja hek sinin. Edhe e vetë, edhe t'ma hek e sinin, pak u ma sinin. Qfar sinin, be? Kunë si, qka ke liptin dritarët e me? Ki kujdes, ki kujdes, për mësam ka thonë. Dhe ka ndodhi ka gjujt, sallallahu aleyhi sallam, ka gjujt. Qa afrosh ashtë? Qysh afrosh ashtë? Ki kujdes. Andaj, kjo adith, qka argumentohet dhe zërë? Se nuk lejohet në disa prej ligjeve si zinaja që tolerohet ta. Dhe tjetra, ajdut nija. Ajdut nija. Qysh? Andaj për nga mberi së sellem, një ditë për ditë dhe një njëri. Ka të shmetu imam Ibn Majah. Ka arë dhe i ka thonë një Rasulullah e kun vedhë që ta. Një diqka. Për jamësam i ka bo me isharat, thuj e kun morë, se kun vedhë, mështu e kun vedhë. Apo, ka thot jetarë se e ka ditë se që ti shka ja ka morë, ja falë. Apo, për shemë, ta zojnë akështu. Ka hi dikush, dikun, edhe ka morë diqka të vlepshme. Edhe ti e njefa zotninjën e ati i venit që ja ka morë. Edhe ti i thu, qirebe ki ta morë që ta ju dash diqka. Por fundoj. Që ka thot e ku më vjedhë. Nësa mi ka po më isharat, thuj e morë, une, regulloj këtë punë. E ku më vjedhë. E ta shma si e ke vjedhë, e vjedhë me anë tërmë tjetër. E tha, ma si e ke vjedhë, me ta prejdorë. Që ka ta për nësram? Fal një hakët para se me artë e une, se ku të vinit e une, sa me bëne? Fal një hakët. Ti për shemu, ta zajna, sot shka se eksiston zbatimi ligjit Allahu Gjellin Gjellalu. Mirë, mu paska në kod musliman, kod khilafeti, kod të pengamberi së selle. Qishë e kanë kuptu sahabët? Për shemu, imam ne uju dhe zër, një rast. Një ditë për ditëve, ja vjedh do të isha dikush imam ne uju. Që kishka shpeshe për mejmi, imam ne uju ka shpjegua. Imam ne uju, ja, edhe kje e nganat hajduti. Epo, edhe i thot, nalu veç pak pilar, ka i tutë është ashtë më spjamer, hajduti e ke po, tutë më spjamer. Tha nalu pilar, sa du të afru, tha veç nalu. Tha po ta jap, thuj e mora. Shikob dhe zri, zemra e but. Po ta jap, tha, po ta jap, thuj e mora. Që mos shkojnë në gjikot, më gjikue. Sa të kushton, Allah? A, thot, du të mja prej. Ka bos rast, ka bos rast kemi të bëhë diskutim, që ishë ja prej shëriati dorën hajdutit. Apo, kjo shumë e ranë. E, ndër bisedat, e zhvilluara, rast konkret. Thash, a ki e vlad? Po, a punojnë atër? Po, punojnë për ti? Po. Mirë. Me t'hin hajdutit ti dhe me t'in dhejtë, keq të pare, që ka njani në gurbete, njani munohë, ti munohësh me mletë para, po? Thash ti edhe për një natë ti markejt. A, tha, atje u ditët me vra kejt. Ma gjekë, tha, mu zemrë, na? E Allah u thot, jo, ka dhale, ka dhale se si i veç t'in këtë dunja, dorën veç. Andaj dhe njerë, njerëzë nuk din që ka më hojnë, dhe zërë. Andaj që ka për nga mbire se sellem, këtha, ma e këtë dele, ma e këtë gruje, gjaliat duhet me. E pse, një qinë, pse njana u ka vraje, e tjetëri u ka lirue, se ju ka më beqarë. Beqari nuk vritet. Beqari nuk vritet. I martumi vritet. Kjo argumenton dhe zërë se zinaja të martumit të Allahu është shumë e ranë. Një ditë për ditëve, Saadi ibn Muadhi. Vjen një njeri dhe thotë, ja Rasullullah, ku më zonë gryën teme të bo zina. Për jamë se më thotë, ki frikë Allahu në që ka folë, ku i ki i dëshmitarë. Që së dhe ku më zonë, s'kam dëshmitarë. Edhe nejse e shty në atë rasë, dërsa e drejtonë për jamë se me ajetë që ka zbresin, edhe kur shkon aj, Saadi ibn Muadhi, u konë atin me gjlis, e ka përcjellë rasin, edhe i ka thonë një Rasulullah, vallaj be une me e zonë rasin si kiburi që ka e ka zonë, me e zonë kërën tejme, zotin arruj, ka thonë në zvinë që është du mua në kuhe, une të viti bi di gjenazë. Për mëse ka thonë, jo, sa, dëshmitarë dëshmi pasë. Vallaj, ka thonë një Rasulullah, unë sëmë bajsabër. Shiko, sigur ja ka këthi pak për nga meri se selle. Mi po Ibn Hazm s'ka në thotë, si ja ka këthi në kuptimi se so qashtu. Po jera se unë po të kazoj për gjendje reale, që ishtë do të une që ishtë jam. Se këtë njëri arë tha e këmë po grënë teme, ka ardhë, dhe me këhajtë të gjikom. Vallaj, une me paspa, një burë, ata jo mërë Khattabi, i ka ardhë një rast, kërë e kanë prisi muslimanve. Ka ardhë, di veta, dekt. A të kanë thonë, pas ka vra njëri, pas ka vra dy njerëzi. O mërë Khattabi, ka dhë nalë, dhe gjikojnë, ka dhë prejtë të këshirë. Ka dhë shka puna. Ka thonë, o prisi muslimanve, hajde në shpiteme, i ki di gjenazë. Ka thonë, qa puna? Ka thonë, e kom zanë një burë, mbi grujën teme. Ka thonë, dhe i kom lanë që aty. Omer Khattabi, kone ka parastin,
Ka thonë, ti i lirë. Pse i lirë dhe zërë? Se me dëshmi, që dëshmi e ka? Mos kishë pas dëshmi, kishë pas ndryshe trajtim. Andaj Saadi tha, vallaj, veja Rasulullah, qashtu anë që ishë po thuti, du të mi pru dëshmitar. Po unë, së mbaj sabër mi pru dëshmitar. Du një ilan që ati. Thot për nga mberisem, a për shif një Saadin? Që një Saad gjeloz? Që shohë zë farë gjelozije ka? Apo, a ku anë gjelozije sot e muslimanve? Si dalin trejat edhe të vajzat e muslimanve? Allah ishë Allah i uzon të krejtja, Rabbel Alemin. Tha, a për shif një farë gjelozije ka? Po. Tha, unë e jam ala ma gjeloz. Unë e jam ma gjeloz e ki. Allahu a ma gjeloz e unë edhe Saadi. Tha, por se ta e ka bo haram zinaja. Po, prap se prap duhet me pru dëshmijen. Andaj, prej ligjeve që i ka zbrit Allahu Gjellera, ka disa ligjeve dhe nuk tolerohen. Tjetra, ka ndonë djetarët, ka mundësi, ndo njëherë ndodhë, që i ka ndodhë këti njëriut, që ka ofru mal për mja falë. Mirë, qka ka ndzirë djetarë për kësaj, ka ndonë. Ndodhë njëri, me menu në ligjë zotit, se ka tolerim. A se di që s'ka tolerim. A mundë me akuzu se ti po do me bat dalaver ligjë, ka ndonë njëtë dërsa ta vërtetojna. Por që imur? Njëri ka po një akt penaltije që du të mu gjikue. Dhe njëri thot, i kam paguju në thot, kam pare. Aba, kam pare. A du të me gjikue në thot, a, ty s'pedo shëri që Allah? Jo, ka dam. Ka më si se di, kujton që i paguju të kjo pun. A e disin shërialt, shumë gjëra paguju. Andaj për nësëm nuk i tha këtina, që ishbe t'i ofron pare në këtë aspekt? Që ishbe t'i ofron neve pare? Që ishbe do t'i me blej këtë rast? Jo, që i tha, meri delet, mere këtë qikën, ndryshe gjikot kjo pun. Që ka që? Se ka menu që i lehot? Jo, ta gjali jo, që shto gjikot? Andaj do dhe zër njeriu me të lovit duke me ndu se lehot. Duke me ndu se lehot. Nëse aj beson se lehot, se Allah e ka leju, atar nuk është për atësën e ka refuzu Allahun dhe pengamberin, sallallahu aleyhi ve sellem. Gjithashtu pengamberin, se zërën dhe zër, i ka kërcnuar njerëzit kur kanë hasmëria, që mos të bëhen sebeb me autoritetet që i kanë në mesin e njerëzve, që të shkelet haki Allahut dhe haki pengamberi së sellem dhe hakët e njerëzve. Transmeton Abdullah ibn Omeri nga pengamberi së sellem, ka thënë alai salatu dhe selam, men halet shefaatuhu dune haddi min hududillah, fe qaddadallahe, a men khasem e fi batilin vë hua ja'lamu, lem jezel fi sakhatillah, hatta jenzi'a anhu. Ka thënë pengamberi alai salatu dhe selam, kush ndërmjetëson me autoritetin e vetë, që të shkelet një ligj për ligjeve të Allahut, ai është prej atyre që e armitson Allahun xhelle xhelalu. Njëri për shembull, kjo ka ndodhur kur ka ndodhur, ka pas halife, sultana. E kanë zonë djalin e sultanit. Ligj të Allahut xhelalu. Edhe ai sultani ka thënë, po, e ndrejsh atë çish. Dhe këta e kanë bërë juhudit shumë. Kur ka bërë dhënë djali i madh, që një djali i rabinit, djali i kryetarit, ka thënë ajtë se e ndëshkojnë pak, po jo se qojnë a deri në fund 100%. Ka thënë sallallahu alaihi wasallam, kush me autoritetin e vet ndërmjetëson, kjo vëzhgon shumë rrezik. Kjo mund të më ndodhë hoxhës, kjo mund të më ndodhë dietarit, kjo mund të më ndodhë krijetarit muslimanëve, kjo mund të më ndodhë siç çka ka, për shembull njëri të plak të shtëpia. Ai e shasë njëri është i bozullum. Thotë lebe, unë po tham çështë. Kush i vetë më thon çështë? Çish, unë po thot me autoritetin tëm po tham ti e gabim, ti e ke mirë. Pa u kon çështë. Thotë pejon sam, kush ban çështë? Ta dije se ato armicu me Zotin. Apo vla e kia. Edhe s'ja mërë hakina. Vecë se ki vla, vecë se ki bab, vecë se ki djal, s'ka mundë si. Tha për nga mërë a.s. Kushtihet në batil. E aje di që në batil. Njani shtihet, qështu ba? Aje di që në batil. Tha për nga mërë a.s. Vajzdon hidhnim të lajt me jetu, dërsa të shkullet për kësa gjendje. Dhe ka thonë për nga mërë a.s. Kush e thot për një musliman një diçka, çka ai se ka, i bani ftira, Allahu na ruaj, shpifje. Ai thot çështo, ajo çështo. E di, se di, edhe i bani ftira, dhe ja u pa autoritetin mesin e njerëzve. Ka thon pejgamberi alayhi salatu wasalam, "Eskenahu Allah radghat al-khabal hatta yakhruj mimma qal." Ka me ba Allahu mu kan pe atyre që kanë me pi për radghatul khabal. Çfarë që radghatul khabal? I kanë thonë sahabët, ja Rasulullah, qka që kjo ratë khabel? Ka thonë pengamberi a.s. Qelbi i banorëve zjarët. Kush i ban i ftira muslimanit? Kush e shpif muslimanit? Ka thonë pengamberi a.s. Kur dënohen banorët e zjarët, ju del kelb.
kelb me gjak i përzim. Sa i tu djek, i del kelb. Apo, nëse njeri është plot qelbe. E Allahu gjeja ban me pije, thot. A jedhe në zarme dhe pije që ta pse, ke bo iftira për njerëzit, iftiraja e madhe. Mos ban iftira për kërkan. Po nëse se ki, dëshmi, atër dëshmo. Ama me bo iftira, e mërë ti i kanë inati, s'ta ban lukthi, hajtu t'ja bajnë një manovër, t'arëzoj, i ban hile. Kjo është rezik me te Allahu te bareke, vëtjara. Kjo është e se në kam përmejnë djetarët në këtë kontekst. Dhe se ka dhe shumë prej në gjarive, të cilë për mësëm për shumë rasti, kur e kanë gjetë një sahabi dvram në mesin e jehudive, e për nga mberi se sellem, nuk ka pas fakt, e pasaj ka thanë, ka në kini që e akuzoni, ka thanë, ja Rasulullah, e kena gjetë vram të jehudi, po se dina, ka pas e imna Abdullah ibn Sehel, i vrami. Ka thanë, se kena pa, ama ki i vram, i gjumë buna. Apo edhe jehudit kanë bëksu, manovra, kanë vra njerën dhe kanë në qëty. Mirë po s'ka, edhe për nga mbira lejë sëllat dhe selam, ka thonë, bani ju 50 herë be, edhe 50 herë kam ishti me bëhë be jehudit, se se kanë vra. Edhe ato kanë dhe një Resulat, që është i qafirin, ku ti besojnë i qafirin që ajë, ban be, e si besojnë betimi, kër e ka po për nga mbira lejë sëllat dhe selam, se nuk po regulohet kjo pun, edhe për nga mbira lejë sëllat dhe selam, e ka thirë familjen e të vrarit, edhe ja ka dhanë 100 deve, edhe ka shkujt problemin. Kanë thënë djetarët, përshka këse, ka ndodhë kjo mas lirimit Khajberit, edhe kanë bas një marveshje. E për mësën s'ka do shumë, dhe tashtë të jetë detalet shumë, ta t'i dalë edhe njëherë problem me jehudit, edhe dhënë, ka pas dështë argumente, që ata janë vrasësit, se të ta, u ka një vrami, mirë për mësën që ka bë, kanë dërmjëcu vetë. Andë kanë thënë djetarët dhe njëherë, kur ka hapsir, shëriati, hapsir e drejtsie, hin i madhi, thotë, sa dulla, sa e ki hakin, sëmë për gjenjë, sëmë, ku shë ka bëha këta? Që kaqë, meri. Apo, kjo vlenë, sigur për të parin e muslimanve, si për të parin e fisit muslimanve, si për khalifën e muslimanve, kryetarë e muslimanve, si cili që ka sultan në mesin e muslimanve. Gjithashtu, rast, edhe me këta e përfundojnë, lazer, ka edhe shumë prej rase përse do t'i shmangim, ka shumë gjykime për mësëm që i ka bëha, nuk kemi mundësi me i përmenë, vetëm njëra, kërë ka bëha për mësëm luftën e Hudejbjes, marveshën e Hudejbjes, e pjesë e marveshën cila ka qenë, shko, këtheu në Medine, hajde në mot, ban umra edhe largohu. Umra 3 dit i kanë donë mundësi. Kër janë bërë 3 dit, kanë arë të Aliju, radiallahu anë, banor të Mekës, edhe i kanë donë, thuj këti dostit tanë, se Allah se kanë besu si pengamere, i kanë donë, thuj këti dostit tanë, për pengamere në sallësallem, u banën 3 dit, dil për këtu. Të lamë me hinjë 3 dit, ta është largohu. Tu largue, ka arë qika e Hamzës, e cila ka qenë jetime në Mekë. Edhe ka shkute Aliju. Apo, ka dash me shku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në ardhmë Medinë, qika e Hamzës. Edhe e ka morë duke vrapue, edhe i ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, o Hax, pra marr me mua në Medinë. Pse ka thirr o Hax? Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Hamzën e ka vëlla prej xhinit edhe Hax. Atë ka thonë o Hax jam, marr me mua. E ka morë Aliju radhiyallahu anhu, edhe i ka thonë Fatimës, ka thonë, mere, ta rujnë ana, se qikje timi, qikje Hamzës, e ka pas vajzë të Agjës, apo djali i Agjës nga Hamza. E kur kanë shkun Medine, ka ardhe jo qika e Hamzës, umeme, edhe ka ardhe Gjaferi, edhe Zejdi, ibn Harithe, edhe i ka thonë, ja, kjo qik neve në takon. Pra Aliju ka thonë, unë e peruj, Gjaferi ka thonë, unë e peruj, Zejdi ka thonë, jo unë e peruj. Gjaferi ka thonë, kjo qika e migjës tem. Edhe tezën e kësajna, unë e kam gruje. Tezën e kësaj, unë e kam gruje. Zejdi ka thonë, mu pengamberi se selle me Hamzëm ka po vla. Kër kemi ardhë Medine, ka thonë, ti o Zejdi, se përmësam i ka vlaznue. I ka vlaznue në Medine. Edhe i ka po bile me mu trashëgue, pasaj ka shpëgjizua Allahu Gjelluala. Edhe i ka thonë, mu më ka vlaznue me Hamzën, unë e kam qik vlavi këtë. Me vllaznimin e Islamit. Aliu ka thonë, edhe unë e kam qikmigje, plus gryja ime e ka qikmigje. Pra, mu më lidhet, ndian. Edhe kër ka nartë e pengamberi, se më ka thonë, ja, Resulullah, gjikona, unë po du me rujtë. Thotim në Hazër e Skaleni, këshyre që kam bo për me rujtë jetimin. Këshyre sa i kam dhanë, hujum, unë e pëmarë, së pëmarë. A njani, subhanë, Allah i ladhim pineve, thotë, a ti pëma nanën, a unë e pëmaj nanën. Apo, kështë një rasë, vritën, se këto kanë ngajt qik jetimi, kush për ma, unë, jo, mund të konë. Apo, a njërëzit qka rrokën dhe zërë,
Ja, thot musum takon nana. Apo, së musum takon. E që shiko mundësi? A thaj, shiko, janë rogëve ta. Atere, pengamberi së sellem, i ka thonë, kjo i takon Gjaferit. Kjo i takon Gjaferit, sepse tezën e ka burë, dhe mon, tezja vetë e ka burë Gjaferit. Mon e ki edhe gjalmigje, po edhe tezën tanë e ka gruje dhe është. Apo, atërë ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, al khaletu bi menzilet il umë. Tezja në vend nanës. Tezja është në pozitën e nanës, andaj e ka morë. Pasaj ka thonë pejgamberi aleyhi sallallahu aleyhi vesellem, ka thonë, o Gjafer, tim nga në muë, në pamje edhe në khlak. Pasaj ka thonë, o Ali, ti e jemi. Ka thonë djetartë, ka dosh mi qëtësu. Tash, edhe Gjikova, e këtyrëve tash ti qëtësoj, se djone ka thonë, smadave muë, ka thonë, o Ali, ti e jemi, unë jam i joti. Pasaj ka thonë, Zejdit, o Zejt, ti e vlavi jonë edhe miki jonë. Ka dosh me i qëtësue. Pse e ka thonë Gjaferit, sepse e ka pas në dy anë, diçka. Në dy anë, diçka. Ka baba, vajzë të agjës. Hamzën e ka pas agjë, Gjaferi. Edhe tezën e kësaj vajzës e ka pas gruje Gjaferi. Andaj ka thonë me mësam, pasi që kjo tezën e ka të ti, majë ti. Sepse i duhet emocioni edhe përkdhelja, përkdhelja. E në anës kjo dhe zërë, që argumenton, një vetë një mësim po e përmeni, edhe me këta po e përfundoj, ka thonë djetarët, lejohet dhe është e natyrshme, jo lejohet, është e natyrshme, ndodhë që të mudhojt të hasmorohen për një meselë, edhe me shkute dikush ma i ma. Sigur për shemull, për nga mberi së sellem, ka shkute aj, Gjaferi, Aliu, Zejdi, tri bura, të mudhoj bura. Shikur për mësëm, Gjaferi ti ka thonë, ti e si une, në pami edhe në akhlak. Zejdi ti ka thonë, ti e vlavi jonë, miki jonë. Aliu ti ka thonë, ti e jemi, unë jam i joti. A këto nërë me zveti, ka ndonë janë rokë. Apo, në ka ndonë djetartë, el khusu me të bejnë el kibarë, ndodhë mu hasmu të mdojtë. A ju bje pozita? Jo. Njërë thotë, që ishë bje janë rokë? Janë rokë, Allah. Të mdojtë. Apo, kjo ndonë, janë asmuru ulema. Ima Mahmedi thotë, shumë kemi pas konflikt me Hanefit. Në ka pajtu Shafija. Qiko? Ndo, apo, janë rokë sahabu dhe një. Mirë po ketë këto, i kanë menagjue me libër të Allahu dhe sunet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo dhe zërë është një fragment shumë i shkurtër, apo fragmente nga gjykimet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në mes të palve të asmëruara, dhe kjo ka qenë prej asaj se pejgamberi i ka zgjidhur problemet e tyre. E lutemi Allahun te bareke ve teala që Allahu të na mëson Kur'anin, na mëson hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, na ban Allahu gjithë tolerant në hakët tona, na ban Allahu te bareke ve teala që ta dojna Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E lutemi Allahun te bareke ve teala që Allahu ditë të agjëruara, Allahu të ban kabul ditë që na ka mbetë Allahu të na ruan shëndetin, motivin. E lutemi Allahun te bareke ve teala që Zoti onjë xhelalu na mëson të tamrin në natën e Kadrit me lutje dhe me vepra تميرا اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين